Me rastin e 27 vjetorit të themelimit të Universitetit të Tetovës, është mbajtur një akademi solemne. Në fjalimin e tij, rektori këtij universiteti, Reshat Shahili, tha se universiteti ynë filloi me punë sot e 27 vjet më parë për t'i dhënë fund një herë për gjithmonë diskriminimit që i bëhej popullit shqiptar të trevave tona, dhe për të trasuar një të ardhme më të mirë për të gjitha etnitetet që jetojnë në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Universiteti është platforma jone përbashkët, pikë gërshetimi historisë tonë, traditave, vizionit dhe idealitetit tonë të përbashkët. Universiteti i Tetovës nësot feston ditëlindjen e 27. Ai lindin nga ëndra shekullore për arsim në gjuhën amtare, nga gjaku, djersa, mundi dhe sakrifisa e gjeneratave të tëra. Nëse ne tani në retrospektiv shikojmë, për parasive në shfaqet një universitet për plot dinamizm i cili në shkall po merr konturat e një institucioni pris në vend dhe rajon. Vetë trajektoria e kohës dëshmon këte mësëmiri e cila një vetëm ngritje dhe ngritje të vazhdueshme. Zëvendës kryeministri Artan Grubi ka potencuar rëndësinë e themelimit të kësaj vatre të parë të arsimit të lartë në gjuhën shqipe në vend, duke kujtuar përpjekjet e themelimit të saj dhe duke shprehur nderim për kontributin e shumë personaliteteve dhe familjeve që kontribuan për jetëgjatësinë e Universitetit të Tetovës. Në këtë ditë nuk duhet haruar asesi dhe duhet kujdesur që të apërcjellim edhe gjeneratave paranesh kontributin e shumë familjeve adetare që guxuan të shëndrojnë shtëpitë e tyre në auditore universitare për të mbijetuar kjo shtëpi e dijes bashkë edhe me sakrificën sublime të Abdyselam Eminit. E sot mja i te kalon kufint e vetëm një përvjetori. Është ditë edhe e reflektimit dhe e vlerësimit të rolit të sotëm të Universitetit të Tetovës. Është vërtet një kënaqësi e jashtëzakonshme që dëshmosh mbi suksesin e gjeneratave të shumta të këtij universiteti, që sot janë kuadro udhëheqëse të proceseve progresive të udhëheqjes së shtetit në çdo sferë të tij, janë deputet, janë ministra, janë drejtues institucionesh dhe një prej tyre jam dhe unë. Kryetari i Kuvendit Ala Xhaferi në Akademinë Solemne me rastin e shënimit të 27 vjetorit të themelimit të Universitetit të Tetovës, tha se Tetova, qyteti universitar me potencialin aq të madh studentor, ku energjia, vullneti, vizioni dhe dëshira e zjarrit për të investuar në përkryerjen intelektuale personale, ndjehet në çdo kënd. Nuk guxon të zhvendoset kurrë nga fokusi i ligjëruesve, i politikbërësve dhe vetë administrimit lokal. Të gjithë ne që në cilën do aspekt kemi ndikim në përgatitjen arsimore dhe profesionale të këtyre fidanëve të ri, duhet të bëjmë maksimumin në fushë veprimin tonë për të mundësuar që kjo energji rinore të kanalizohet, të orientohet dhe të shfrytëzohet në mënyrën më të mirë të mundshme për të mirën e studentëve, të mjedisit lokal, por edhe qendror. Të kontribuojmë që të duan të mbesin këtu në vendlindje, këtu të shohin shpresën dhe perspektivën për përmbushjen e aspiratave profesionale, por mbi të gjitha atyre familjare, dhe jam i bindur se suksesi i tyre do të jetë shpërblimi më i madh për të gjithë ne. Paraprakisht janë bërë homazhet e flakadani kujtesës dhe te shtatorja e themeluesit dhe rektorit të parë të Universitetit të Tetovës, Fadil Sulejmani.